أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تندروه جماعة لي بسيطة هذا يمي نبراك تندريمي تمتموتوه كشوم برينيرز إبوين جناه الله جل جلاله، dhe shumë prej tyre i bojnë shirkë Allahu subhanahu wa taala, dhe ja cënojnë të drejtën ekskluzive që e ka Zoti jonë te bareke wa taala, të njësimi dhe të uhidit të tina. Andaj tema mbi seriozitetin e kapjes së fes duhet besimtarin që ta këndel nga hajgarja me fen, që ta qartëson muslimanin një mesele njëherë e përgjithmonë. Ska mundësi feja mu marë jo me sërëzitet. Ska mundësi në fe me marë qka të dojmë e me lanë qka të dojna. Nuk ka mundësi në fe në Allahu Gjellë Gjellalu na me e bae kollaj të dëshirave tona. Një ajet në pëlqen e marrim, një tjetër së në pëlqen e cilësojna me cilësit të gabuara. E shojmi një hadith në pëlqen, thojna kjo shumë mirë, feja jo në e mirë e kështu me radhë. E kur e shojmi do një hadith që në ranën, e në ngarkon, e në dëtyron, qëfar themi, aska diçka ma let në feja, e ju e kini ranu fejn, e kështu me radhë. Muslimani duhet të regulon këtë mesele, së mund është në fej me zgjedh ti. Feja o zgjedh prej anës Allahu te bareke u e tjara, neve në kam bejt vesh një mesele, cila është ajo, me punue. Tha Allahu u gjelonë në Kur'an, kuli imelu, vësajar Allahu amelekum, thuaj o Muhammed, ju punoni, Allahu i shepun të juve. Neve në kam bet me zbatua qka e ka përmend Allahu te bareke u e tjala. Dhe djetarët e muslimanve për 15 shekuj kanë djerë holsira dhe holsira dhe gjykime të shumta. Sa kam bet neve që ne një sahat ja kushtojna ditën e gjuma edhe atë sahat me sikletet të shumta, edhe pas taj ne marrim të drejten me marrë pifet qka dojna dhe me lanë qka dojna. Hasha wa kella, i madhështë Allahu te bareke wa teala. A në të ndëruar gjëmatli, Kur'ani kërkon prej muslimanit më konë serios, dhe gjithashtu për nga meri jonë sallallahu aleyhi sallem kërkon nga muslimani më konë serios. E kanë gjerë imam muslimi hadithin nga Ebi Hurajra te radhiallahu an, se për nga meri jonë sallallahu aleyhi sallem ka dhënë hadith, el mu'minu l'kawiju e habbu ila Allahi min el mu'mini dhaif. Dhe gjë e këtë hadith dhe shiko se për nga mera i selat dhe selam, si jep njeriut me takat, me fuqi, qikur që e kanë komentuar disa pridjetarve, me seriositet shumë ma shumë se sa i cili është i dobot. Ka thonë për nga mera i selat dhe selam, besimtari i fort është ma i dashur të Allahu se besimtari i dobt. E djetarë kanë thonë këtu i dobt edhe i fort, qka e ka për qëllim? Kanë thonë djetarët, nuk e ka për qëllim forcën e fizikut. Kjo është e kryme. Pastaj kanë diskutuar çka e ka për qëllim. Njëra nga komentet ka ardhur se muslimani besimtari shumë serioz, i cili i shkon fjala ka autoritet, është më i dashur te Allahu se një musliman i cili o i dopt. Ajo musliman po i dopt. Kjo më pak i dashur te Allahu te bareke ve teala. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu selam, ama te sicili ka hajër. Ama Allahu seriozin e do shumë. Allahu jo të mroltin,
E kemi sharu me mija her. Jo të mrollë, ti mund është me nejtë gjithë ditë i mrollë, për i hajgaregji. Ti mund është me nejtë gjithë ditë mrollë, që më posje serios ti. Ti mund është me izgatë mrollë, atë për së ta me fjallën kërkush. Serios, ka mundësi njeri ju të në ditë qesh, pa serios. Për nga meri jonë sa se lem, ka busqesh. A me konë serios. Djetarët e muslimarët kanë busqesh, a me konë serios. Kur janë serios? Kur tjetë puna serios. Kur tjetë puna serios. E Allahu Gjile Gjelalu në mësojnë në përmet pengamberit a lehi salatu e selam, se Allahu besimtari serios e do shumë. Pasa do gjoje këtë fjallë të pengamberit sallallahu aleyhi sallam. Ka thënë a lehi salatu e selam, ihris ala ma jem fauk, kapu me zel, jepu shumë pas gjërave dobishme. A këta së mundë me bëhë posë seriosi. Ihris ala ma jem fauk, bohu shumë kom ngulës në vepra s'ka të bojnë dobi. Bohu serios në qëshën e Allahu. Bohu serios në akhirat. Mëse mërë akhiretin serios. A këni patë ndërruar që më të lidë dëni njerin dunja. U ka bohu biznismeni madh, trektari madh, me nam, me konsiderat. Një ajgaregji. Qohet kur doje, flen kur doje, be kur doje, fol që ishdoje. A ka mundësi që ki më kanë trektar me nam? Ska mundësi më kanë. Pse s'ka mundësi më ka, se ligjë zoti gjele gjele është mu qu herët, me punu shumë, e mu angazhu, edhe në fund, pak ki me mrije. Po fara me në akiretin, si dojnë në me mrije akiretin, pak kur far zeli, pak kur far dëshire të zjarë për me e fitu ata, që ka dhe ale i sëratë e zëmë, ihris, alama jenë fauk, tha o besimtar, këshyre mirë, kom ngull, kur ka dishka kajrë, bane me sërzitet, nëse duhet mu qu herët, qu herët. Nëse duhet me nejtë pa gjumë, rri pa gjumë. Sikur që nejti për nga meri jonë sa sellem pa gjumë. Por shka nejti pa gjumë? Se aj e dinte muhabetin, e dinte meselën, edhe nuk i dina. Tha për nga meri a.s. Wasta'im billahi wa la ta'jaz. Kërkon dim pi Allahut, mos u dërzo. Njoni dhëtë shumëve kjo sërziteti, mu quherët, mu munue, pes vakte, tha, shikove, tha, wasta'im billah, kërkon dim pi Allahut, kërkon dim pi Allahut dhe mos gabo mu dërzue. Ta'jaz, çfarë do të thonë ajz? Ajz do të thonë kush të punojnë takatët. Na i thonë edhe në gjuhën tonë ajuze. Plak, e shterr forca. Çka tha pejgamberi, mos u ban çashtu. Dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam hadithin se ka nxjerr Imam Nesai, ka bë dua te Allahu, o Allah, rujon pi çti ajzit. Mos u mban pa forcë, mos u mban unë veç për gjumsh më kanë. Japëm forcë ja Rabbel Alamin. E ka lutë Allahu ngjela mos jap gjumapsh, mos jetë që s'ka mundësi me sos punë të veta. Tha pejgamberi, mos ta'im billah, kërkon ndihmë prej Allahut. 17 herë në ditë farz. I thojnë Allahu ngjela ngjela në sure Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ti ta adhurojnë o Zot vetëm dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Kërkon ndihmë prej Allahut. Thuj, ndua, o Allah, bëm serios. O Allah, bëm serios. O Allah, largoma përtacin. O Allah, largoma blokshtin. O Allah, largomi gjërat zat. Ma largon gjallërien. Tha për nga meri jonë, sallallahu aleyhi sallem. Do gjohet të një tash. Kur bërë është serios, ka mundësi, ka deri është laraman. Hermet mira, hermet hidhura. Tha për nga meri, aleyhi sallatu sallam. E pasit bërë është serios, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam, e nëse të godet diçka pi kaderi, gjun Allahu me kader, me smuje, me mos sukses, me diçka që ti duket se sot aman, çka tha pejgamberi, mos gabo me than sikur ta kisha bëu çështu, kish dal çështu, mos thuj ashtu, i ke marr sebepët, i ke marr shkaqet. I e ka një zelëshëm, ama jo, njani për shemë ka flejt derin 12 ditës dhe dhëtë, ka dherë Allah. Jo. E ka bo gjunajin, ka dherë Allah. I ik namazin, ka dherë Allah. Jo. Masi ti ja ke dhonë, ketë munin, thuj, ka dherë Allah. Ti ke bo, ketë sebepët, s'ka met, asni sebet pa e morë. Si kur që na, që ka mojna me të smutin, i morëna ketë sebepët. Ketë sebepët e doktorin, kine qojna. Edhe në fundë, që ka thojna, s'kish pas i laqë. Atër po. Atër Allah e ka shkrujt. Ama na nuk morë në asni sebep. Nuk bami serios me fejnë Allah u gjilluara. Edhe pas ta e thojna, po që shtu be isha në shkrujt me për mu. Njani dha, e ka në shkrujt me për mu me vesh me flet. Su ka në shkrujt me. Nuk u ka në shkrujt me.
Na po talemi, na pëspemonemi serios. Allahu Gjelle Gjelalu, shkrimët e ti, fjalët e ti, kaderën e ti, qka dha lejë salatu e selam, mos thuaj, e kisha bo kështu, kisha dalë kështu. Walakin, kaderu Allahi o ma shafe al. Por se thuaj, kaderi Allahut, qka ka dash ka boaj? Kur të kryjet puna, ka dash Allahut të bareke, të bareke vë tjara, pas e ka thana lejë salatu e selam, dijeni, se kur thuni sikur, ja qelë derën shëjtanit. Kur thuj, si kur kështu, kish dalë kështu, mos thuj. Sepse kjo ja qelë derën qëjtane. Kjo është hadithi i cili argumenton se muslimani zguzon mu kanë i plokësht, i likësht, i brisht, duhet mu kanë i gjallë, vital, me pas forës, me pas takat. Shiko, muslimani, a qohët dikush me herët se muslimani? Po volmi për muslimanin, në bazë, jo për dënim musliman, ti qenje. A ka dikush që qohët me herët se muslimani? Ka zëmnin dunja, cila pun njës më herët, cila fabrik njës më herët, se sa namazis a bajt. Kush qohët më herët se muslimani? Ape kupton që ka dasht Allah i për muslimanit? Muqu i pari në dunja, i pari muquhe. A i për medal në gjami, nëse ashtë e zanin në gjasht, a i duhet për 5 më bazët. A shka thu për një muslimani cili a ma i mirë, i cili edhe namaznat e falë, a qohët dikush më herët se aj? Ska mundësi. A u qurë dikush në dunja ma herët se muslimat, se pengamberi jonë, sallallahu aleyhi sallam. Mirë, njetën e kësaj bote, a i qka qohet herët, qka i dhojnë ana? Qëki fiton? Qëki fiton? E i pari që u qurë herët ka qenë Muhammed Mustafa, aleyhi sallatë e sallam. Zguzon muslimani më konë i vonëshëm. Zguzon muslimani më konë i vonëshëm. Dutë më konë i herëshëm për mizantë mirët e Allahu të bare kjo e tjara. Hadith jetër. Dasin e kanë zirë imam Bukhariu dhe imam Muslimi. Nga pengamberi jonë sallallahu aleyhi sallam. Ka thonë hadith. Shikaj pengamësam, si e ka po pengamësam shërzitetin jonë trup. Po në ambicje. Ka thonë aleyhi sallallahu aleyhi sallam. Lejë se shedidu. Nuk është i fort a i cili mundet mërdzu pilivan. Shedidu për sora. Kur të janë në mundi atja i tërdzon. Apo? Sikur që plotë një muslimanëve e kanë nga tru këtë mesele. E këshirë trupin e vetë, i këshirë qerën e vetë pasqire, po të fort muslimani, fort jam une. Mare pi Zotit Gjelle Gjelalu. Mare pi Allahu Subhanehu ve Teala, nërsa aj, jorganin sabasën e hek. Jorganin sabasën e qënë, a ja merë menja ti, shumë sejnë ja merë menja, po qka ta merë menja ti e nuk e ka shkrujt Allahu Gjelle Gjelalu. Nuk shkon të Allahu me muskulla. Nuk shkon të Allahum me ti ata shka të mermenja. Shka të përmësam, a i shka të mund në mundje. Arab të kanë posë mundje. Nuk është a i forti cili mund. Shka të pengamberi alai salatu e selam. Walakin e shedide ledhi jem liku nefsehu indel ghadab. Tha a i fort. A do një mjë ka dhuk kush a i fort. Osh një njëri cili e nërvozojnë shumë. E nërvozojnë, ja bin të hunda që themin edhe. A i e ma vetën. Që kjo është i fort? Që kjo i fort njëri cili a binder të unë e dhëtë, tamam, e gëlltit, ajo gëllti është forë që ti, ajo gëllti është forë që tina, andoj Allah kër i lafdroj besimtarën surë Ali Imran, që ka tha, ata të cilët, jek dhimu në lkjadhimin e lgajdh, tha Allah u gjela duke i lafdruar në kontekst të lafdratës, tha ata të cilët, ha, kjadhimin e lgajdh, ju më ledhët që tu një grumbull më lefi e qojnë të poshtë, se qesin jashtë. Wal afine anin nas dhe njërës ka ju bojnë zullum, thot të falë të koftë. Që kjo i fort? Që kjo i fort? A ne kena përzi forësën, ne kena bo me të shame, me të ofendume, sënë mazënti mu udhën, unë jam e i forë që ti. Por nuk o me kjo, kjo, nuk o kështu. Erë një njërit e Ahnef ibn Qaisi. Edhe i tha, që ki njërit e ndëruar që më të li? Ahnef ibn Qaisi. E ka pas një kabile, para forësisht i kanë pas 120.000 njerëzi. 120.000. Njani 12 qokë mi pas jam Armenia. Shumë jam Armenia ati. 120.000 kabile i ka pas, kabile ati. Ketë musliman. Edhe kjo ka një pari tëne. Thonë djetarët e historijës. Nëse Ahnef ibn Qaisi i kishtë thirë familjarë të vetë, 120.000 njerëz i kishin orë hazër. Mi thonë ati, qka po do? Hitë se këshin vetë, qka po do? Se e kanë pas autoritet. Ka arë një njerit e qiki njerit që i ka pas 120.000 ushtarë. Edhe i ka thonë, o Ahnef,
A e diti se mu me ma thonë ti një laf me mranu, dhejt ranoj une, me dhejt ranoj. I tha, ah, në i frim nuk ka isi, nuk o kjo, së është kjo interesant, së kjo kur gjatë, tha. Para me ndohë ki ka 120.000 ushtarë. Tha, e di qka është? A e ke të patha ti një njeri, dhët lafet rana me ja thonë, as një nuk ta thotë. Pas taj qka i tha kjo njeri? Ta dashta me zbulue me qka je baj madhë dhe popli jëtë, tha me qëta. Da është ta me zbulu. Pse 120.000 njerëzit rinë hazër? Kum kujtu e se ku e kum menu, ku e ki e forcen? Forcen e pas kënë majtë më në vetës. Ti s'po idhënoshe për gjithë shka. Shka tha, bihe dhe sut të lkaum. Me që ta ju pas kevo prijës ki qëtynve. Ti se ne ma vetën, u kri jetë veç e robi vetës tane. Në njëri e ma vetën, e ka përcen vetën. A i bëhët zot një ati njerëzve. Shka tha për nga me sëram me një fjalë. Elledhi jem liku nefse u indel khadab. A i cilje ma vetën kura nervoz. Dhe dhe gjone këtë aditë të pengamberi sallallahu aleyhi sallem, aditë nga Enes ibn Malik që e kanë gjeni imam Nesaiu, nga pengamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, dhe bane këtë dua shpesh. Bane këtë dua shpesh. Ka thonë pengamberi aleyhi sallatu sallam, thot Enes ibn Malik, shpesh e kumni për e mësam të e bo këtë dua. Qëfar dua e? Ka thonë pengamberi sallam, Allahumme, inni e udhu bi kemin el hemmi wal hazeni. Ka thonë, o Allah, rujon për mërzijës. Rujon për piklimit. Mërzia të këput. Piklimit këput. Thuj Allah, hek ma mërzia. Hek ma piklimin. Nuk duhet mërzia. Por çka duhet mërzia? Tha për nga mërë a.s. Wal ajzi wal kesel. O Allah, hek ma qfar? Plogështien. Partacien. Hek ma pleçnien për mua. Hek ma, largoma. Sepse ajzi nuk ka i mirë. Tha për nga mërë a.s. O Allah, hek ma el buhëll. O el gjubën, largoma o zotë kopracien, mos t'jenë dërshëtrëngum, dhe largoma o zotë tutën, trembjen, mos t'i tutën a kërkujt përveçtije, ja rabbel alemin. Dhe pasë në fund ka thonë për nga mërë a.s. O Allah, rrujëm nga borgji dhe ata që ka ma kërkojnë borgjin. Pse? Se borgjë o Iran. Por njëzit me ndërgjegje, borgjë o Iran. Kitë kjo qka argumenton të rruorgjë më t'li? Se për nga mërë a.s. e donë të një musliman serios, një musliman të fort në seriositet. Një musliman i cili nuk është gjumapsh, nuk është përtac, nuk është i plokësht, nuk është i loth, po është i gjallë, ka gjallëri, dhe nëse i kërkohet diçka e banë punën, dhe kjo mas mirë të dëshmohet me kanë, me njërë një cili i rigati namazëve, i rigati detyrave të veta, i rigati familjes vetë, kitë të argumentojnë për çfarë, si ki njërë ka kuptu fejën serios. E lusë për Allahu që Allahu gjelohat në banë serios në fejën tonë. E lusë për Allahu të bare kjo e tala që Zotin jo gjelë gjelalu hu, na mundëson që ta ruajnë fejën tonë, sidomos në koha kur shkon plot për njëzve feja, si që është qështja e ndrimit të mëtmoteve. E lusë për Allahu të bare kjo e tala që Zotin jo gjelë gjelalu, ti mbush zemra tona tak valëk për Allahun, tut për Allahun, dashni për Allahun, respekt për Allahun, lartësi për Allahun te bareke ve teala. Elusve Allahun xhelal që Allahu te bareke ve teala ta ban të dashur Muhammedin alayhi salatu selam në zemrat tona, në familjet tona, në vendin tonë. Elusve Allahun te bareke ve teala që Allahu xhelal xhelalu kudo që kemi çelluar, Allahu të na shpërblejn. Kudo që kemi gabuar ka qenë për me dhe për shejtanit. Elusve Allahun që Allahu të na fal. Elusve Allahun te bareke ve teala që Allahu xhelal xhelalu musliman kudo që Allahu të ndihmon. Fuqara, skamnor, revojtar, bonjak, fuqara dhe të gjitha ata që kanë nevojë për rahmet الله الله تياب رحمتي بعد اذا نيبه بشمتا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها مآدنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة